Parasetoniste rrugtimi i X Factor, pritej gjere gjatë për antarët e Juris. Një ndërto, pritej të ishte edhe Bleona Qereti, këngëtarja që po bën name në Amerikë, ka një marrëdhënie të hershme shoqërore me regjizoren Vera Grabocka, por gjithsesi, ftesës së saj kësaj radhe i tha jo. Bleona ka patur plane shumë të mëdha, këngëtarja do jetë pjesë e Big Brother VIP 3. Herën e fundit që Bleona qe pjesë e produksioneve të Grabockës, ishte në emisionin Love Story, ku nga i gjithë paneli opinionistëve, beti vetëm Qereti se të tjerët firuan rrugës, përfshirë edhe disa prej pjesëmarrësve. Duke parë suksesin e Big Brother VIP 2, Bleona me sa duket ka menduar të jetë më mirë pjesë e shfaqjes reality se e produksioneve të Verës, pavarësisht miqësisë. Në rrethet e ngushta shoqërore, Bleona njihet për njëri impulsiv dhe paksa konfliktuale. Ndaj do jetë me shumë kuriozitet për publikun, të shihet se si mund të sillet mbyllur në një shtëpi me personazhe të tjerë mediatik, mbase edhe të njohur të dikurshëm të saj.